Pash një video, kishte hedh ai spill që çka ka i Fatmiri. Në koncert Magic. Se në Magic gjithë dalim të knojmë Magic, ti je i vogël të shike dalë me knua. Po të them dy fjalë ty jo, Fatmir. Se ki emrin e, për moshë që ki e ki emrin fiks, Fatmiri. Po Fatmir, Berdica, nga jeti, se ti s'ke lidhe me Dobraçin ish, se kur kam najt, e kur kam pas shkune në për Dobraç, ti s'ke pas lind hala, se ti e qefli, ke idhuj, a më kupto, edhe mos fol në emër për intrigave të robëve, a më kupto, mos i me përmen Dobraçi ti qinë rob, se mos mi qinë rob Dobraçi, se kanë hangër bukë të unë dikur edhe më kam hangër bukë, po ty personalisht qoftë se ke pas me mu, ty personalisht ti qita në rob të shtëpisë më çarë kari, se na keni bo, a më kupto Arkimedin, edhe ty personalisht qoftë se ke pas me Arkimedin. Le Dobraçi, Kirasi, apo Rus, lagja Rus, apo në Perash, fol në emër tanin o dak. Me Arkimedin, nuk të fol në unë e flas në emër të Arkimedit. Nuk dal unë te medreseja me thonë ti shi rob medreseja. Se di me shku edhe në Mirditë, them ti shi rob Mirdita, di me shku e le gjendje ku rrin hutanin, s'ki pse qihesh në hudin tjetër. A kupto? Këto janë tekstet e këngës reale, vlla. Unë nuk e mbajt as me atë lagje, as me atë lagje tjetër. Po jo mbajt, shashtu sysh kam ditë me punët e mia, me njohësitë e mia. A më kupton? Kështu është. Po më vllajo me mu e ka pas. Ky varikarsi. Po qera me janë qu varikarsi, ata kupto, ti qia mode, ka 22 vjeqa, biroj që biroj. A kupto? Se s'deshëm vetë, se aty ishim, edhe kur doli nga Magjiku, po që ati vojmë aty në të FNSH-s, se ti zami erë shoqnisht, ti tregoj unë. Ne i kemi gjithë shokë miq, po s'ja majnë krahun askujt. A i të më kuptue si është muhabeti. Rritu dhe pak, ti 22 vjeçari. Je shumë i vogël alo qet buza tamet. Unë e pres me ditë, po a kupto Arkimedin, je shumë i vogël ti. Jeni pilluca të vegjël ju para babit. Kështu që funi në emër tuj, kur daç me thonë, thuj ti qindro filani dhe shumë rregull jena deri këtu. Jena krejt rregull, them po, ky filani më shajti mu. Po jo kunjat, ti qindro të Blaci, ti qindro të Eleni ato. S'kam punë me asnjë se si unë kur jetën time s'kam fol për krahina, as për asnjë. Jam Arkimed Lushaj, me gabimet, me të mirat e këqija, për Allah, përveç Allahu si të më kërkuj edhe me fol herë tjetër, bëni mirë edhe ju tjerët, mos u mani në emrat gangsterave, jo, sa njoh unë, po, unë e njoh gjithër, po nuk flas fare, nuk dal ndaj me thonë, njoh filan, unë i kam sekret vëllezërit e mi. A më kuptë, doni luftë, luftë në pjellë të motrës, ma të mirit. Doni luftë, luftë më në pjellë të motrës, kush do të dalin përpara, pa jeni kara jo, me që keni dashur me fol edhe në live. Unë prandaj së fshehti se jam të lëviz ndryshe, a më kupto, me zër pres. Me zër jam të prit, a më kupto, me zër jam ka pres të hasna njonin. Qa bëj? Do vetë brohem, a kupto Arkimedin, se ju pres. Në çdo moment. Edhe kështu mos thesni më në për emra tjerë. Folni jam filani edhe ec daku. Jo ai ai. A më kupto.